Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Egli do rikthehet në shtëpinë e famshme, zbuloni detajet. Egli ka qenë dhe vazhdon të komentohet edhe pas largimit të saj, sidomos largimi ishte më i zhurmshëm sesa vetë hyrja brenda shtëpisë. Largimi i befasishëm ka pushtuar rrjetin, por pyetja më e madhe nga ndjekësit është se mund të ndodhë edhe rikthimi i saj. Ndonëse që nga dalja reagimet e Eglit janë të rralla, prandaj gazetarët në një emision kanë dhënë deklarata të papritura në lidhje me këtë situatë. Ai shtoi, pra gazetari Ronaldo Sharka shtoi se mund të ketë edhe rikthim të Eglit si banore, kujtojmë këtu si vitin më parë që ishte Kiara, Efi apo Bledi. A do të ndodhë apo jo kjo mbetet të shihet në vijim.